1999. Në një natë me shi mbi qiellin e ish Jugosllavisë, forcat serbe tronditën botën duke rrëzuar një avion i cili për shumë njerëz konsiderohej si i padiktueshëm, avionin e padukshëm Nighthawk F-117. Me njerë mendova se më kapën. They got me. Rezultati viteve të tëra kërkimi dhe zhvillimi sekret, F-117 u projektua për t'ju fshehur radarve. Një avion kaq i vështirë për të gjurmuar sa që duke i pamposhtshëm. Një avion i njohur për pilotët dhe ti thjesht si reaktivi i zi. Marje, marje, jam jashtë avionit. Burri i cili piloton të reaktivin e zi atë natë, ishte nën koloneli Dale Zelko. A i lëshoj sinjalin Vega 3-1, një sinjal i frikshëm për të gjithë aviatorët. Por për të kuptuar se përse dështoi teknologjia e maskimit, fillimisht duhet të mësojmë se si funksionon teknologjia e padukshmërisë. Çfarë ofron dhe çfarë jo? Çfarë mbrojtjeje mund të na siguroj sot dhe çfarë në të ardhmen? Janar 1991, ekranet televizive në mbar botën shfaqin dritat jeshile në qiellin e natës mbi Bagdad. Kryeqyteti i Irakut po bombardohet pa pushim. Një shpërthim i fuqishëm më pak se 1 kilometër nga hoteli ynë. Mijëra plumba gjurmues fishkëllejnë në qiellin e errët në kërkim të objektivit. Ishte një stuhi e krijuar nga njeriu. Mbi 1000 mjete ofensive amerikane godasin pareshtur vijat mbrojtëse irakiane. Por një avion veçanti është më i kërkuari për sulmet kundër objektivave të mbrojtur më mirë. Është një mjet fluturues të cilin armët e Bagdadit nuk e kapin dot. Ata e dinë se avionët janë diku atje, por është një soi si të qellosh fantazmat. Radarët nuk ju paraqesin asgjë. Irakianët po përballen me një nga armët më të mrekullueshme të shoqërisë moderne, avionin e padukshëm Nighthawk F-117. Natën e parë të luftimeve edhe nën koloneli Dale Zelko fluturoi me një reaktiv të zi. Irakianët nuk e dinin se me çfarë kishin të bënin, ndërsa erën e dytë ndryshoi puna. Bagdadi u mbush me mbi 3000 predha tokajër dhe mjete të tjera antiajrore, të cilët shërbyen si gardh mbrojtës për një nga qytetet më të fortifikuar të botës. I padiktueshmi do të luante një rol të rëndësishëm në mposhtjen e këtyre masave mbrojtëse. Avioni i padiktueshëm nuk është thjesht një objekt, por një sër objektesh të bashkuar në një paketë të vetme në formën e një avioni. Ai mund të futet në radhët më të mbrojtura dhe të vëzhguara të armikut pa zhurmë, shpejt dhe pa u pikasur, dhe pastaj të shkatërrojë një objektiv të caktuar. Por avioni i padiktueshëm nuk vepron i vetëm. Për të qenë me të vërtetë i tillë, ai duhet të jetë pjesë e një strategjie sulmi të bashkërenduar. Një bombë inteligjente goditi ashensorin e shtabit të përgjithshëm të forcave ajrore në Bagdad. Forcat amerikane kanë dëmtuar rënd sistemin mbrojtës ajror të Irakut. Forcat speciale kanë shkatruar pjesën më të madhe të radarve paralajmërues. Forcat sulmuese janë angazhuar edhe në prishjen e radarve, ndërsa avion special u dërguan për lokalizimin dhe shpartallimin e mjeteve kundër ajrore. Këto taktika siguruan një mjedis të përkryer operativ për një armë të re të jashtë të zakonshme, të padiktueshmin. Por qielli ishte i mbushur me artileri antiajrore, një stuhi vdekjeprur se zjarit rastësishëm, kundër të cilit ky avion i padiktueshëm nuk mund të ofronte ndonjë mbrojtje të madhe. Në atë kohë isha duke fluturuar drejt objektivit, po i afrohesha një korridori me predha përmes të cilit duhet kaloja. Isha njësoj si një fëmijë i vogël që vrapon mes përkatësve të ujit dhe mundohet të mos lagët. Misionet mbi Bagdad
ishin një provë kaluar me sukses si nga pilotët, ashtu edhe nga avionët futurist me të cilët po fluturonin. Kur bombardimet intensive u ndërpren një muaj më vonë, F-117-at kishin kryer mbi 1200 misione dhe kishin lëshuar gati 1/3 e të gjitha bombave inteligjente me lazer të përdorura gjatë bombardimeve ajrore. F-117-a kryen disa detyra shumë të veçanta. Ky avion është në gjendje të gjegjil përën në kasht dhe ta shkatëroj. Kjo është edhe detyra jonë, të futemi dhe të dalim pa u pikasur nga radari armik dhe gjatë kësaj kohe të zbulojmë një objektiv të përcaktuar dhe ta sulmojmë atë. Me që asë edhe një F-117 e vetme nuk u dëmtua gjatë luftimeve në Irak në vitin 1991, dhe falmbulimi të paprecedent të kësaj lufte nga ana e medias, publiku krijoi idenë se tashmë sundimi i hapësirës ajrore kishte marrë tjetër kuptim. Superioriteti ajror i amerikanëve kishte arritur në kulm falë avionit të padiktueshëm. Por kjo nuk do të zgjaste shumë. Në vitin 1999, avioni padiktueshëm do të përballej me një sfidë të re. Jugoslavia ishte shpërbërë. Ish provincat e saj tashmë kishin nisur një betejë të përgjakshme. NATO përpoq të jepte fund konfliktit, duke nisur një sulm ajror kundër forcave serbe. F-117-at amerikane ishin avionët kryesor të arsenalit të NATO-s. Në fillim të viteve 1990, ky avion mund të fluturonte pas një problem në vendin më të rrezikshëm të botës dhe të mos pikasi. Të gjithë mendonin se teknologjia e tij ishte perfekte, se do të arrinte gjithnjë të futej të ditë pa u pikasur. Njerëzit prisnin shumë prej tij. Ndryshe nga Bagdati, ku F-117-a ishte pjesë e një force sulmi të mirë koordinuar, tashmë ata po punonin në mungesë të elementit surprizë, pa parashikueshmërisë edhe mbështetjes masive ajrore. Edhe mbi të gjitha, aleatët nuk e dinin se armiku kishte kohë që eksperimentonte për të zbuluar një mënyrë për ta pikasur të padiktueshmin. Natën e katërt të operacioneve ajrore, nën koloneli Zelko po pilotonte një nga reaktivët e zinj. Po shija jashtë kabinës kur dallova dy raketa që dolën nga rreth. Menjëherë mendova se më kapën. Mayday, Vega 3-1. Kishte ndodhur e pa imagjinueshmja. Një raket serbe tokajër, çuditërisht kishte arritur ta pikaste avionin e padiktueshëm me radar. Pas të parën e cila kaloi vertikalisht mbi avion. Menjëherë nisa të kërkoja të dytën dhe mendova se do të më godiste. Disa sekonda më pas, F-117-a, gjoja i padiktueshëm i nën kolonel Zelkos, u godit. Ndjeva se ishte shkëputur i gjithë krau i majt. Kishte ndodhur e pa imagjinueshmja. Menjëherë pas rënjes, televizioni serb nisi të transmetonte pamjet e avionit të shkatëruar. Teksa imazhet e një prej avionëve më të fshehtë të botës po bënin xhiron e botës, NATO, forcat ajrore amerikane dhe shtëpia e bardhë u tronditën. Informacioni rëndësishëm dhe shumë i klasifikuar mbi ndërtimin edhe materialet e këtij avioni të padiktueshëm tashmë kishin në rënë në duart e armikut. Por edhe më rëndësishme ishte të zbuloi se çfarë kishte ndodhur. Si ishte pikasur, shënjestruar dhe rëzuar ky avion i padiktueshëm, një avion i krijuar për të mos u dalluar nga radari? Edhe mbështetësit më të zjarrt të F-117-s e dinin se nuk ishte i pashkatrushëm. Teknologjia e mos pikasjes nuk do të thotë se je i padukshëm. Thjesht nuk të pikasin me lehtësi, por mund të të identifikojnë nëse din si ta bëjnë. Nga historia dim se gjithnjë armët ofensive evoluojnë. Pastaj ky zhvillim reflektohet tek armët defensive dhe kështu me radhë. Është si një rreth vicios. I padiktueshmi ishte një kundërpërgjigje ndaj teknologjisë së re. Krijimi i avionëve të padukshëm mori rëndësi të veçantë sidomos pas shpikjes së radarit. Radari u zhvillua gjatë luftës së dytë botërore.
dhe shpejt u kthye në armikun kryesor të avionit. Duke gjeneruar një impuls energjie i cili shpërndahet në një pjesë të qiellit, radari kërkon për ndonjë objekt i cili e reflekton këtë impuls. Sinjali lëshuar godet objektivin fluturues dhe pastaj kthehet sërish në burim. Zakonisht për transmetimin dhe marrjen përdoret e njëjta antenë. Ndonëse sinjali kthyer është zakonisht i dobët, ai mund të amplifikohet me lehtësi. Për këtë arsye radari mund të zbulojë objekte nga distanca më të largëta se sa sensorët e tjerë. Duke përllogaritur kohën që i duhet sinjalit nga lëshimi deri kur kthehet dhe kapet nga antena, atëre mund të nxjerrim informacion të sakt për madhësinë, formën, drejtimin dhe shpejtësinë e objektit. Kjo quhet gjurmë në radar. Por mbi të gjitha shërben për të përcaktuar vendodhjen. Avionët kanë qenë gjithnjë në shënjestër, por radarët i bën edhe më të brisht. Nga fillimi i viteve 1950, teksa lufta e ftohtë mes Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Sovjetik arriti në kulm, lindi nevoja për t'i bërë bisht radarit. Janë prodhuar 5 raketa të reja. CIA si nevojitej një avion spion, i cili të mund të kryente misione sekrete. Ideja fillestare ishte ajo për krijimin e një avioni i cili do të fluturonte kaq lart, saqë edhe nëse pikasej, do t'i shpëtonte armëve dhe avionëve armiq. Por nga mesi i viteve 1950, Shtetet e Bashkuara prodhuan avionin e tyre të ri lartësive të mëdha, avionin e zbulimit U-2. Një mjet i cili mund të fluturonte në skajt hapësirës, në një lartësi mbi 21.000 metra. Ishte i padiktueshëm, sepse në këtë lartësi mendoi se nuk do të pikasej nga radari. Por Shtetet e Bashkuara do të zbulonin se fluturimi në lartësi ishte i pamjaftueshëm kur avioni spioni Gary Powerit u rrëzua në hapësirën ajrore sovjetike në majin e vitit 1960. Pas meje gjendet edhe arsyeja përse duhet i shpëtoje radarit. Këtë mësim e hoqi në kurizën e tij Gary Poweri, avionit të cilit u godit me raketë Tokajer. Kjo është raketa SA-2. Prandaj duhet të jesh i padiktueshëm. Armiku zbuloi, qelloi dhe rrezoi një avion amerikan. Për të mbrojtur nga ky kërcënim, avionët amerikan duhet të bëheshin më të vështirë për të pikasur nga radarët, duke i hapur rrugë konceptit të dallueshmërisë së ulët apo të qenit të padiktueshëm. Pasuesi i padiktueshëm i U-2-shit ishte një tjetër avion spion i lartësive të mëdha, Blackbird SR-71-shi, i projektuar për të lënë më pak gjurmë në radar dhe i lyer me një material të ri, top secret. Inxhinierët shpikën një bojë të padiktueshme e cila kishte edhe sfera hekuri. Ne e quajtëm sfera e hekurit. Ajo arrinte ta shpërndante sinjalin e radarit dhe në ekran tekniku të radarit do t'i dukej sikur shite një re. Avioni do të lëviste me shpejtësi të lartë, prandaj edhe identifikimi nga radari do të ishte shumë më i vështirë. Dhe ndonëse është sekret, SR-71-shi mendohet se lë gjurmë në radar sa trupi i një njeriu në këmbë. Por avantazhi i tij kryesor ishte shpejtësia. Blackbird jo vetëm që fluturonte në kufirin hapësirës, por fluturonte edhe më shpejt se të gjithë avionet e tjerë. Ai arrinte 3000 km në orë, pra fluturonte edhe më shpejt se plumbi. Në seksionin e 9 të bazës ajrore amerikane në kadenat japonisë gjatë luftës së Vietnamit, ishte një tabelë madhe ku shkruaj: edhe sikur të ecja në luginën e hijes së vdekjes, nuk do të kisha frikë nga asnjë keqje, sepse jam 25.000 metra lart me shpejtësi Mach 3. SR-71-shi do t'ja kalonte misionet e zbulimit satelitëve zbulues. Por sidoqoftë, kërkimi për të padiktueshmin nuk mbaroi. Zbulimi ishte vetëm hapi i parë. Përpjekjet e ushtrisë tani u përqendruan në krijimin e një mjeti të padiktueshëm që mund të sulmonte. Synimi ishte të ndërtojë një avion sulmues, i cili ishte tërësisht i padiktueshëm nga radari, pra një version më i plot dhe më i ndërlikuar se avionët ekzistues deri në atë kohë. Inxhinierët sovjetik dhe amerikan i hyn garës për mposhtjen e radarit.
zgjidhja do të gjendej në zbërthimin e valës së radarit. Ajo do të zbulohej në një laborator klandestin të njësisë së zhvillimit të projekteve të avancuara të Lockheed Martin. Nëse radari identifikon objektet përmes kthimit të sinjalit, atëherë pse mos i jepet avionit një formë e cila të mos reflektojë asgjë në burimin nga vjen ai sinjal radari? Dallueshmëria e ulët nga radari do të bëhet tashmë një realitet. Avion i parë me të vërtet i padiktueshëm u projektua me një sipërfaqe të sheshtë dhe kënde të çrregullta, të cilat i reflektojnë valët e radarit larg prej burimit nga vin, duke fshehur kështu avionin nga ekranet e armikut. Ndonse është sekret, ky avion në ekranin e radarit shfaqet me madhësinë e një zogu të vogël. Rezultati ishte ky avion, i cili nuk ngjasonte me asnjë avion tjetër. Ishte një avion shumë i ndryshëm, pasi ishte hera e parë që për hir të padukshmërisë ndryshoi forma e avionit, ndërsa më parë ishte ndryshuar vetëm aerodinamika e tij. Ekzistojnë shumë pak avion të cilët e meritojnë të quhen revolucionar. Avion të cilët kanë ndryshuar plotësisht historinë e aviacionit. F-117-i është avioni i parë i cili i vuri në qendër të vëmendjes teknologjinë e fshehjes dhe veçoritë e dallueshmërisë së ulët. Një F-117 peshon më shumë se 25 tonë. Ai është rreth 20 metra i gjatë, 4 metra i lartë dhe krahët i hapen 13 metra. Për fatin e mirë të projektuesve të tij, madhësia e një avioni nuk ka ndonjë lidhje të madhe me gjurmën që lë në radar. Laboratori elektroshkencor i Universitetit Shtetëror të Ohios ishte i pari që vuri në provë teknologjinë e fshehjes kundër pajisjeve zbuluese. Matjet e valëve të radarit, të cilat reflektohen nga një objektiv i caktuar, pastaj përdoren për të përllogaritur dhe përcaktuar një hapësirë të vetme, të njohur si gjurmë. Një numër i madh valësh kapen me lehtësi, ndërsa kur numri është i ulët, avioni është i padiktueshëm. Por si mund të reduktohet numri? Elementi kryesor është forma. Në çdo strukturë, elementi më i rëndësishëm i cili ndihmon në gjurmimin nga radari është reflektimi i sipërfaqes së sheshtë. Prandaj synimi ynë ishte të krijonim një sipërfaqe të thyer në mënyrë që kur të goditej nga sinjali, ta reflektonte atë duke e dërguar në një drejtim tjetër dhe jo drejt burimit. Vendet ku bashkohen dy sipërfaqe janë edhe seksionet që reflektojnë më shumë rreze dhe lën më shumë gjurmë. Kjo do thotë se të gjitha objektet shtes nga jashtë duheshin hequr. Nuk duhet të ketë asnjë armatim, servator apo motor të jashtëm. Të gjithë duhen futur brenda trupit avionit. Panelet nuk duhet të puthiteshin në vijë të drejtë, por në formë dhëmbëzash. Po të shihni në anë të avionit, do të dalloni një qepje me dhëmza. Kjo është pjesë e teknologjisë së padiktueshmërisë. Të gjitha antenat e jashtme mund të futen brenda. Duke ndërthurur këtë ide me materiale speciale të cilat përthithin valët e radarit, projektuesit arritën të krijonin F-117. Ky avion luftarak, duket se i ka plotësuar të gjitha kushtet për të qenë padiktueshëm. Por atëherë si arritën të arëzonin serbët një avion reaktiv disa miliardë dollarësh, i cili duhet të ishte i pakapshëm për radarët e tyre? Ishte thjesht një shans apo diçka tjetër? Në fushët e Kosovës, koloneli Zoltan Dali dhe batalioni i tij sulmues kanë luajtur një lojë vdekjeprurse ku ka fshehti, duke sulmuar avionët e NATO-s. Ata lëviznin vazhdimisht, duke u strehuar ku të mundnin. Udhtonin të mbuluar nga nata dhe pandezur dritat e makinave. Që nga kjo vendodhje sekrete e pa identifikuar, kolonel Dani dhe skuadra e tij shënjestruan dhe rrëzuan për herë të parë në histori një F-117. Skuadra ishte shumë e stërvitur dhe punonte në grup. Mezi prisnin të tregonim atë që kishim mësuar gjithë ato vite.
serbët kishin përfituar edhe nga rregullat e angazhimit ushtarak. 8 vjet më parë në luftën e Gjirit, forcat e koalicionit kishin arritur të dëmtonin rënd sistemin mbrojtës ajror të Irakut. Ndërsa në sulmet kundër forcave serbe, trupat e NATO-s përdorën taktika të ndryshme. Forcat aleate nuk e sulmuan sistemin mbrojtës. Sistemet e tyre të mbrojtjes ajrore ishin thuajse të paprekur. Serbët gjithashtu i kishin bërë një përmirësim të vogël, por të rëndësishëm raketave të tyre tok-air. Për atë përmirësim harxova 10 vjet. Nuk isha plotësisht i sigurt se do të punonte, por kisha besim që do t'ja dilnim me sukses. Atë natë mbrapsht, moti keq bëri që shumë sulme të NATO-s të pezulloheshin. Prandaj, në vend që të kontrollonin qiellin për qindra objektiv, serbët ishin më të përqendruar te disa. Kur po ecja në platformë për të ngjitur në kabinën e avionit, natën e katërt të sulmeve, pata një parandjenjë shumë të fortë që nëse do të rrezohesha ndonjëherë, kisha për të rrezuar atë natë. This is the night, and this is the mission. Situata u vështirësua edhe më shumë. Një skuadrilje F-16-ash që kishin për mision të shkatronin raketat tok-air serbe, urdhëruan të uleshin me njerës apo ungritë në ajer. Dhe pastaj avioni EA-6, i cili kryon zhurmë duke prishur valet e radarit, nuk u lejua të ngrihej në ajer për të kryer detyrën. Pra tani F-117-a duhet të mbështetej vetëm në teknologjinë e saj të padiktueshmërisë. Dhe ndonë se ishte e mirë, nuk ishte e mjaftueshme. Ishin 8 F-117 të vetëm, pas edhe një mbrojtje tjetër, kundër një sistemi mbrojtës me kapacitet të plotë. No other support whatsoever. Katastrofa ishte afërt. Ndezëm radarët, por nuk pam asgjë në ekran. Asgjë. Pastaj i thash Ljubenkovicit që të aktivizonte pajisjen e përmirësuar dhe pastaj objektivat u shfaqen në ekran. Supozuam se duhet të ishin avion të padiktueshëm. Objektivi i parë ishte jashtë rrezës, por Dale Zelko nuk ishte kaq fatlum. Operatorët e gjurmuan manualisht objektivin, ndërsa një nga oficerët na informoi se objektivi ishte brenda rrezës dhe unë dhash urdhrin që ta shkatronim me dy raketa. Raketa e dytë gjeti objektivin e saj. Goditja nga raketa ishte shumë e fortë dhe avioni doli më njëherë jashtë kontrollit. Avioni nisi të binte me shpejtësi të madhe dhe unë isha i bllokuar në sedilje nga forca e madhe rrotulluese prej gati 7G. Në këtë pikë trupi Zelkos peshonte 7 herë më shumë dhe nuk e lejonte që të trishte levën e lëshimit. Pa i ngjeshte pas sediljes. Mbaj mend që thosha me vete, me një qetësi shumë të habitshme, jam në një situatë shumë të keqe. Nuk besoj se do të dali gjallë. Really bad. You're probably not going to survive. Mundësia ti e vetme përmbjetesi ishte të arrinte dhe të trishte dorezën e lëshimit. Nuk e mbaj mend si u zjata dhe e tërhoqa dorezën. Besoj se më ka ndihmuar Zoti. Pastaj mbaj mend si gjendesha në sedilje dhe pas kabinën që binte poshtë meje. E kuptova më njëherë situatën dhe e kuptova në çfarë rreziku gjendesha. E dija që kishin shtënë në dorë aeroplanin më të mirë, por dëshira e tyre më e madhe do të ishte shtënja në dorë e pilotit. Tashmë misioni Zelkos ndryshoi. Tani ishte kthyer ai në objektiv dhe po mundohej të shpëtoi forcave armiqësore. Gjatë kohës që Zelko po binte në tokë me parashut, raportoi në radio pozicionin e tij më të fundit. Më jep pozicionin. Marje, marje, jam jashtë avionit, u rrezova. A ju orientua me ato që shihte për rreth, dhe në fund ndezi sinjalin që tregon të kundovej. Serbët nisën një kërkim në shkallë të gjerë për mua, prandaj dhe misioni i kërkim shpëtimit ishte shumë i vështirë. Pas një natë të gjatë duke u fshehur,
Zelkom në fund arriti të largohet nga toka serbe, i shpëtuar nga disa parashutistë të ushtrisë amerikane. Isha në tokë, dy nga parashutistët zbritën, më kapën, më lidhën, dhe të tre bashku të rrohëm lartë. Zgjati për 90 sekonda, ndërsa në tokë ata qëndruan vetëm 45 sekonda. Ishte e pabesueshme. Profesionistë të vërtet. E vërteta është se pavarësisht gjithë teknologjisë që zotrojmë, ata arritën të më shpëtonin vetëm falë një radioje të thjeshtë, një sinjalizuesi dhe një GPS-e të lirë. Ishte genialiteti dhe vendosmëria njerëzore ajo që ndihmoi skuadrën e shpëtimit ta realizonte me sukses misionin e saj. Ishin po këta faktor, burimet e shumta dhe fati që quen në rëzimin e F-117-ës. Një sistemi vjetar radari u modifikua me zgjuarësi për të qenë më efikas në zbulimin e avionit të padiktueshëm. Por ishin taktikat operacionale ato që u alektësuan punën serbëve. Avionët e NATO-s fluturonin në koridore të caktuar. Nisjet kryeshin nga Italia, dhe serbët mund ta dallonin se ku po shkonin avionët e NATO-s dhe sa shpejt do të mbrinin në destinacion. Në këtë mënyrë ata i poziciononin radarët në vendet nga mendonin se do të kalonin avionët. Mos harroni se ata nuk janë të padukshëm, por thjesht nuk diktohen nga radari. Nëse fluturon mbi kokën tuaj, atë radari mund ta pikas. Besoj se kjo duhet të ketë ndodhur edhe në rastin kur u rrëzua F-117. Në çastin kur u shenjestrua, F-117 ishte në disavantazh, sepse kjo teknologji kishte edhe të metat e saj. Reaktivi zi mbështetet vetëm në aftësinë e tij për të mos u diktuar. Ai nuk ka asnjë sistem mbrojtjeje air-air dhe performanca e tij është e kufizuar. Forma e avionit u quajt diamanti i pashpresë dhe me të drejtë, sepse ky avion ishte i vështirë për të pilotuar, pasi rëndësi kishte vetëm fakti që nuk diktohej nga radari dhe jo aerodinamika. Radar cross-section or stealthiness principles rather than on aerodynamic principles. Në një situatë normale një avion reaktiv i zakonshëm luftimi mund të kryejë rrotullime të forta për të shpëtuar një rakete, ndërsa forma e F-117-s pengon të kryejë manovra të tilla. Gjithashtu nevoja për të minimizuar emetimin e nxehtësisë bëri që motorët e tij të mos kishin fuqinë e një avioni të zakonshëm reaktiv. Të gjithë u përqendruan vetëm në efikasitetin e teknologjisë së padiktueshmërisë. Prandaj avioni nuk ka të njëjtën manovrueshmëri apo të njëjtën forcë shtytëse sa një F-16 apo një F-15. Nighthawk-u duhet të qëndrojë i fshehur për të mbijetuar. Prandaj e gjithë vëmendja shkon për të mbuluar çdo burim të mundshëm reflektimi të valve të radarit. Në këtë seksionin këtu kemi gjithashtu element të teknologjisë së padiktueshmërisë. Helika trotulluese të motorit reaktiv ndihmojnë në kthimin e valve të radarit. Pra të gjitha këto forma të ndryshme i shpërndajnë valët e radarit. Përveç këtyre tipareve F-117 është i veshur edhe me një material që përthith valët e radarit. Ky material i ngjashëm me laminatin vesh pjesën e jashtme të avionit. Pasi i fiksuan të gjitha pjesët e avionit, inxhinierët nisën ta lyejnë atë, sidomos në pikat ku takoheshin pjesët, në mënyrë që të krijonin një sipërfaqe të rrafshët. Ndonse ende bazohet në parimin e minimizimit të kthimit të sinjalit të radarit, brezëria e avionëve të padiktueshëm ka një avantazh të madh krahasuar me F-117-ën. Aftësinë kompjuterike, fal përmirësimit të kompjuterëve, u arritë të përmirësoj edhe forma aerodinamike e avionit. Me modelin e ti të veçantë të krave dhe trupin shumë aerodinamik, bombarduesi B-2 i da një pamje të re avionve të padiktueshëm. Avioni F-117 ka shumë si përfaqet e sheshta, ndërsa avioni B-2 ishte avioni i pari padiktueshëm i cili përdori si përfaqet me kthesa të buta. Kjo i kryoj një avantaj të jashtë zakonshëm aerodinamik. Ky avion është i padiktueshëm fal disa faktorëve. Faktori më i padiskutueshëm është forma. Të gjithë mund ta shihni, është si krah lakuriqi. Një tjetër element i rëndësishëm i avionit, i cili i jep dorë të mos pikaset, është edhe mënyra se si i kemi vendosur të gjitha cepat e avionit. Të gjithë cepat janë të vendosur në mënyrë paralele, duke shpërndarë energjinë në disa zona të caktuara, të cilat ne mund t'i kontrollojmë.
Aftësia e B2-shit për të fluturuar në çdo cep të botës u vu në provë gjatë sulmeve ajrore të NATO-s kundër Serbisë. Më 24 mars të vitit 1999, në qendër të Shteteve të Bashkuara, dy bombardues të padiktueshëm B2 u ngritën në fluturim nga baza e forcave ajrore Whiteman në Missouri. Objektivi i tyre gjendej në anën tjetër të botës. Ekipazhi me dy burra fluturoi për 30 orë duke u furnizuar 4 herë me karburant në ajër. Kur ngrihesh në fluturim nuk është njësoj si të nisesh për pushime, ku gjatë rrugës mund të shlodhesh apo të shohësh në një film. Duhet të jesh vazhdimisht në gatishmëri dhe të kalosh shumë kohë përpara se të mbrish mbi objektivin e përcaktuar. Pavarësisht se është avioni i fjalës së fundit, piloti i tij duhet të ndjekë me kujdes motin, të kontrollojë serbatorin dhe të marrë koordinatat. Dhe pastaj të kthehet në bazë pas 36, 40 apo 44 orësh dhe ta ul avionin në tokë shëndoshë mirë. 36, 40 hours, 44 hours, and land the plane safely on the ground so they can come back and do it again. Aftësia e B2-shit për të lëshuar një bombë të madhe në çdo cep të botës e bën një armë të jashtëzakonshme. Në luftën ajrore mbi Kosovë, B2-shi futi për herë të parë një bombë të re shkatëruese. Ja cila është edhe arsyeja pse forcat ajrore të Shteteve të Bashkuara dërguan avionet e padiktueshëm në Serbi, JDAMI. Bomba e re shkon drejt objektivit, e orientuar nga sistemi navigimi të pozicionimit satelitor global. Gjatë bombardimeve të luftës së Kosovës, B2-shët lëshuan 16 bomba të tilla, të cilat ishin projektuar secila për të goditur një objektiv të caktuar në territorin armik. Programi i tregon bishtit nga duhet lëviz, dhe ai lëviz deri në çastin që bie në tokë. Bomba mund të manovrohet me saktësi deri në pak metra. Ne bashkuam një armë të precizionit të lartë me një avion të padiktueshëm. Armiku nuk e di që avioni po vjen. Nuk le asnjë gjurmë në radar. Ata nuk e kapin dot as me rreze infra të kuqe dhe në një moment thon, po bie diçka. Mori fund. Bomba bie nga 12.000 metra lartësi direkt e mbi objektiv. Pas sulmeve terroriste të 11 shtatorit 2001, aftësia e avionëve B2 për të arritur në çdo cep të botës u vu sërish në provë. Vetëm 3 ditë pas shpalljes së luftës kundër terrorit, 6 bombardues të padiktueshëm B2 u larguan nga baza ajrore e Whitemanit për një mision të lodhshëm 44 orësh i cili do t'i shpinte në gjysmën tjetër të botës. Udhëtimi i tyre pa ndalesa deri në Afganistan dhe kthimi kërkonte furnizime të shpeshta nga ajri. Distanca e përshkuar ishte 40.000 kilometra, dhe ky ishte misioni më i gjatë luftarak në historinë e luftimeve ajrore. Ne jemi në gjendje të godasim çdo objektiv në planet. Fluturimi me këtë avion kërkon shumë besim. Ai nuk ka motor të fuqishëm shtytës dhe asnjë raketë për të qelluar. Mbrojtja e tij e vetme është padiktueshmëria. We want to minimize our detection. Ne duam të minimizojmë rrezikun e pikasjes. Nuk duam të fluturojmë me avion të tjerë të cilët mund të bëjnë që të na zbulojnë edhe ne. Prandaj fluturojmë vetëm dhe pa frikë. Si F-117 ashtu edhe B2-shi janë të lyer me të zezë dhe fluturojnë vetëm natën për të bërë edhe më të pakapshëm nga radari. We want to mitigate as many of those factors. Ne duam të minimizojmë sa më shumë faktorët e riskut, të cilët mund të vijnë nga shumë elementë, si ata viziv, zanor, zbulimi me rrezet infra të kuqe, apo nga nxehtësia deri tek gjurmët në radarët e armikut. Të gjithë këta faktorë merren në konsiderat kur ndërtohet një avion i padiktueshëm. All those factors go into the whole stealth business. Pra, radari nuk është armiku i vetëm. Për ta bërë një avion të padiktueshëm duhet të mos pikaset as nga sensorët e tjerë. Kur një avion fluturon, lë pas një vazhë të ajrit të ngrohtë e cila mund të kapet nga pajisjet e gjurmimit me rreze infra të kuqe. Projektuesit e avionit bën disa rregullime për të reduktuar emetimin e nxehtësisë nga këtë avion. Ndryshe nga avionët tradicionalë reaktiv, këta e kanë motorin të futur ose në trup ose në krah. Kjo bën që ajri i lëshuar të kapet më me vështirësi nga radari dhe zvoglon gjurmën e nxehtësisë që lë motori. Një tjetër hap i madh përpara për ftohjen e motorit reaktiv
ishte edhe ndarja e rrymës. Në vend që të ketë një rrymë të vetme nxehtësie, ndarset e shpërndajnë në rrymën dhe e përzejnë atë më shpejt me ajër të ftohtë. B2-shi dhe F-117-a u prodhuan në fshehtësi gjatë viteve 1970 dhe 1980, duke përdorur teknologjinë e kohës. Me kalimin e kohës avionit ju bën edhe përmirësime të tjera. Por me rrëzimin e F-117-s nga forcat serbe, u bë qartë që edhe teknologjitë kundër padiktueshmërisë kishin avancuar. Janë të zgjuar, nuk janë budallënj. Ata e dinë si të zbulojnë avionet. Prandaj teknologjia e padiktueshmërisë nuk mund të ndalet me këtë avion. Ajo nuk mund të ndalet me B2-shin. Përmirësimi që i bëri kolonel Dani radarit raketave tokë-ajër është një sekret i cili ruhet me kujdes. Edhe nëse ekspertët e mbrojtjes amerikane e dinë, nuk thonë gjë. Por ekzistojnë teori të shumta se si mund pikasen sot avionët e padiktueshëm. Inovacionet e F-117-s e bëjnë të padiktueshëm si për sensorët e zakonshëm e rreze infrakuqe, ashtu edhe për radarët, por nuk janë plotësisht të padukshëm. Por a ka mënyra të tjera për t'i pikasur? Kur avioni lëviz në ajër, lë pas vorbulla ajri. Vorbullat e ajrit zakonisht kapen nga radari Doppler dhe ndihmon parashikuesit e motit që të ndjekin stuhit e forta. A mundet një radar i fuqishëm Doppler t'i kap këto vorbulla ajri? Radari zakonshëm lëshon dhe merr val nga njëti burim. Në një kohë kur avionet e padiktueshëm janë projektuar për t'i reflektuar këto pulse radari larg burimit nga vijnë. Por një numër i madh reflektimesh mund të kapen nga radarët në zona të ndryshme, të cilët më pas mund ta piketojnë me shumë lehtësi burimin e këtij reflektimi. Në rastin e rrëzimit të F-117-s të Delzelkos, tash e themet në internet, flisnin për një teknologji të re sekrete. Ky sistem genial përdor rjetin ekzistues të telefonisë celulare. Njihet si gjurmë interferencës dhe është e ngjashme me gjetjen e njeriu të padukshëm në mes të një stuhie. Pikat e shiut që bien tregojnë edhe gjurmën e tij. Kudo që të jetë njeriu i padukshëm, shpërndarja e pikave të shiut do të na tregojë vendodhjen e tij. Një sër antenash të telefonisë celulare mbulojnë sipërfaqet e caktuara të qiellit me mikroval. Ato veprojnë si shiu, duke zbuluar gjurmët e objekteve të pakapshme. Marsit në tokë të paisur me GPS janë në gjendje të identifikojnë vendodhjen e një avioni të padiktueshëm thjesht duke ndjekur gjurmën e objektit, njësoj siç bëjnë me njeriu në padukshëm në shi. Kur identifikohet pozicioni një mjeti ajror, atëre kundër tij mund të përdoren raketat e zakonshme tokë-ajër. Pavarësisht se çfarë rrezoi F-117 në Serbi atë natë, mësimet e nxjerra për krimin e Nighthawk-ut dhe B2-shit po çojnë përpara zhvillimin e brezit të ardhshëm të avionëve të padiktueshëm. Superkompjuterat sot krijojnë forma të cilat janë sa të pakapshme, aq edhe aerodinamike. Në vend që të veshin F-22-shin dhe F-35-n me materiale të cilat përthithin valet e radarit, vetë metalet janë prodhuar që të përthithin valet e radarit. Quhet grabitqari F-22, një sulmues e padiktueshëm i brezit të pestë, i prodhuar me materiale që përthithin valet, por që ofrojnë njëkohësisht edhe një performancë të lartë, e cila jep edhe më shumë vlerë avionit. Ky avion i pakapshëm nuk ka përse të mbrohet vetëm me padiktueshmërinë e tij. Ai mund ta mbrojë veten. Raketat ajër-ajër të grabitqarit janë vendosur në panele të brendshme dhe mund të lëshohen në më pak se një sekond. Kur panelet hapen, avioni shfaqet në radarin armik, por vetëm për pak sekonda. Kjo është ëndra e çdo piloti luftimi. Imagjinoni pak si do të ishte po të fluturonit me një avion i cili është më i mirë, të cilit nuk i shpëton asgjë,
por të cilin nuk e sheh askush. Është i jashtëzakonshëm. Një avion i dytë i padiktueshëm u krijua për të patur këto aftësi dhe një model tjetër. Ai quhet vetëtima F-35. Dhe po ashtu si grabitjari F-22. Edhe ai është një sulmues i padiktueshëm i brezit të pestë. Është pak më i vogël, më konvencional dhe me një motor. F-35-a po prodhohet në tre versione të ndryshme për t'ju përshtatur sa më mirë nevojave të ndryshme të ushtrisë amerikane dhe aleatëve të saj. Edhe për herë të parë këto manovra mund të kryen edhe nga një avion i padiktueshëm. F-22-shi dhe F-35-a janë pika kulmore e teknologjisë. Por projektuesit e avionëve janë vazhdimisht në kërkim të teknologjive të reja të padiktueshmërisë, të cilat do t'i bëjnë këtë avion vërtet të padukshëm, duke mbrojtur edhe pilotët. Një mënyrë për të arritur këtë është duke përdorur avion pa pilot, veçanërisht në misionet e rrezikshme. Avion të kontrolluar nga pilot, të cilët nuk janë në kabina. Kjo i hap rrugë futjes në forcat ajrore të sistemeve të vegjël të luftimit ajror pa pilot. Ky sistem mund të operojë ose përmes një sulmuesi të vetëm robotik, ose në një grup në bashkëpunim me avion me pilot. Këto prototipe pa pilot mund të jenë avionet e brezit të ri të cilët do të ndërtohen duke përdorur koncepte më të përmirësuara mbi format e padiktueshme, të ndërthurura me materiale që përthithin valët e radarit. Disa inxhinierë shohin edhe më tutje drejt ardhmes për të shfrytzuar teknologjitë sapo dalë të cilat mund të ndihmojnë shumë në këtë industri. Disa prej tyre duket sikur kanë dalë nga filmat fantastiko-shkencor, siç është për shembull krijimi i një fluske plazme, e cila do të përdorë gazet e ionizuara për të reduktuar gjurmën e avionit në radar, duke bërë të padukshëm për monitorët e armikut. Plazma është një gaz i aktivizuar me elektricitet. Është kyndryqim i vjollcë, i cili lëshohet nga atomet dhe molekulat e gazit brenda sferës. Plazma është gjendje e katërt e lëndës, rezultat i ionizimit të gazit. Ajo përbën 99% të gjithë materjes së dukshme që shohim sot në univers. Gjendet tek dielli ynë, edhe tek yjet që shohim natën, por edhe në flakën në një qiriu. Aktualisht, shkencëtarët protestojnë për durime të ndryshme për plazmën e ftohtë dhe kanë zbuluar se ka veti të përthith valët e radarit. Plazma përthith, madje jo vetëm që përthith, po e bën për një brez të gjerë frekuencash. Pra edhe nëse keni një radar i cili ndryshon vazhdimisht frekuencë, valët që do të lëshonte ai në çdo frekuencë do të përthitheshin nga plazma. Në të ardhmen, elektrodat e instaluara në një avion mund të ndizen për të ngarkuar elektronikisht veshjen e jashtme të avionit, duke bërë që gazi atmosferës pranë të ionizohej, duke kaluar në gjendje plazme. Kjo veshje, fal ndihmës së kompjuterit, mund të ndryshoj me shpejtësi dëndësinë e saj dhe të përthithë çdo frekuencë të lëshuar nga radari. Mund ta bëjmë më të dendur ose ta hollojmë, pra të ndryshojmë dëndësinë në një kohë shumë të shkurtër. Për momentin nuk është edhe aq praktike, por për të ardhmen nuk i dihet. NASA po investon shumë në zhvillimin e avionëve hipersonik, të cilët kryturojnë në 10 herë më shpejt se shpejtësia e zërit. Prodhues të tjere kanë përdorur teknologjinë e plazmës për të reduktuar rezistencën e ajrit gjatë fluturimit dhe për të rritur manovrushmërinë e avionit. Kombinimi i plazmës dhe aftësisë së saj përthithse me shpejtësinë hipersonike mund të krijojë një avion robot, i cili do të ishte në gjendje të mbrinte në çdo cep të botës në më pak se 2 orë. We are in the pushover to negative alpha. Pushover. Avionët e padiktueshëm
e kanë ndryshuar luftën dhe rregullat e luftimeve ajrore. Në pararoj të këtij revolucioni ishte avioni F-117. Rrëzimi i reaktivit të zi të Dejl Zelkos në Serbi erdhi si pasojë e disa faktorëve, siç ishte ngritja në fluturime e kësaj teknologjie 25 vjeçare në rrethana pak të favorshme edhe kundër një teknologjie të përmirësuar armiqësore. Kjo ishte mbase goditja më e rëndë në historinë e avionëve të padiktueshëm. Luftrat e ardhshme mund të zhvillohen nga avion pa pilot, të kontrolluar prej tyre në gjysmën tjetër të botës. Këta avion të pakapshëm mund të arrijnë shpejtësi të paimagjinueshme të mbështjellë nga plazma, e cila do t'i bënte plotësisht të padukshëm për radarët. PID complete, cowl closed. Por nëse i hedhim një sy historisë, atëherë nuk do të kemi asnjë iluzion se loja e macës me miun, mes teknologjisë ofensive dhe asaj defensive, do të vazhdojë larg syve tanë. Vegas 3-1, Magic 8-6 on guard, go ahead. Roger, roger, out of the aircraft.